Shëndetje gjithëve mirësevini në Studio Live edhe për sot. Në këtë transmetim do të përdoret shumë zhvillime politike që do t'i ndjekim hap pas hapi, por do shkojmë menjëherë te titull, më pas do lidhemi menjëherë me Partinë Demokratike kur zoti Basha që ka filluar të mbajë edhe një fjalë të rëndësishme. Fillimisht titull. Shqipëria dhe Italia në shkruar një protokoll bashkëpunimi kundër trafikut të palishëm të emigrantëve. Dokumenti parashikon ngritjen në qendre pritjeje për emigrantët në Shëngjin, të cilët do të shpërndahen edhe në zona të tjera. Lajmi u bëi ditur nga kryeministrat Rama dhe Meloni gjatë një konference për shtyp në Romë. Report televizion siguron pamje të rënqese të aksidentit të djeshëm pranë kryeministrisë ku automjeti tip Benz i drejtuar nga Jurgaq Thëngjilli për plasit dy të rinjë që mbetën të plagosur, 21 vjeçari u arrestuan dhe sa shkak ishte shpejtësia. Sali Berisha shkeli vendimin e gjykatës së posaçme edhe në orën 10, kur duhej të paraqitej në SPAK, shkoj në kryesinë e kuvendit, nga ku sulmoi kreun e prokurorisë së posaçme Altin Dumani, duke i quajtur bandit, që shpangu si pas ti autorizimin e kuvendit për masën detyrim paraqitje mbijetimet për partizane. Rithemelimi vjoj strategjin e kaosit duke bërë të pamundur punën komisionet parlamentare. Garda në mëngjes në lojhyrje në kryesin e kuvendit të 8 deputetet përjashtuar, por një pies ka luan kandjelat dhe hynë nga dritarja. Socialistët u detyruan të imbedin komisionet online. Gjare raportuar si rëzim në aksin Laç Milot ka rezultuar aksident, fillimisht u tha se një 53 vjeçar ishte rëzuar në gjendje të dehur dhe kishte humbur jetën, por policia arrestoi një 28 vjeçar i cili pasi e përplasi burrin me makinë u largua. Të gjithë punonjësit e OSHE-s do të përfitojnë rritje të konsiderueshme pagë, por rritja më e madhe është bërë për elektricistët e terrenit. Drejtori i OSHE-s tha se për të parë do të aplikohet edhe shtesa sipas vjetërsisë në punë. I dërguar i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak mbërrin pas ditën në Prishtinë ku pritet takohet me kryeministrin Kurti, zëvendës kryeministrin Bislimi dhe përfaqësues të opozitës. Në qendër të diskutimeve do të jetë draft asociacion.